أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن دينا ذا الأذين تونا تقويمة مع الله جل شانه سنبوت سيد تقصي جرسية أترف على مدروي مغلط البريتين دين لفعل كركوين درسا صلوات تونا يدرقوي بين عليل تون محمد الإسلام Pasha e mëshirë Allah të zërgjën që mbi të mbi familjën e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi të gjithë ata të cilë pasuan dhe pasuan rrugën e ti dhe e ditën e gjikimit. Tema për cilën dhe të flasëm është thirrja islame, apo të të thirrurit në ata që Allah të zërgjën ka obligue dhe për nga meri unë Muhammed a.s. ka më përësit. Allah në Koranin ka më lartët, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. فتلت يتي جروب بريوش تفرد نعطي أشتا تبشمة ورنان برتمير دلقون كاكيسيا تتيلة يام تشفتوا الله عز وجل ثيريا أكان دلير مسياوش كيت شفتيمة بس يسيوش كبتو هاك إدريتا إدرتيتا me ato që ka ardhë, dhe të pejgamberi unë Muhammed dhe Isra, e njëjtën kohë për afre të pejgamberi dhe Allah gjelishan mu kur të kuptohet e drejta dhe vërteta, praktikohet me një obligohëm, me një obligim, ku duhet të thrasëm atatijet të cilët endë nuk e kam kuptu i hakun të vërtetën. Kjo obligim ka qenë obligim i pejgamberve të mëhershëm, kur Allah gjelishan mu i kishte zirë, në mesin e njerëzimit, njëjtën ko i kishtë ngarkue me shkallje, njëjtën ko i kishtë ngarkue me obligueshmërin e kumtimit tasaj që Allah Gjelishan një shkallë të atyne, dhe kësisoj ishte ngarkue, dhe të nga meri unë Muhammed A.S. që t'jau të tregoj, që t'jau të shqarej, të t'jau të shpjegoj, fjallën Allah të zërgjel popullit tina, imetit tina, dhe kësisoj kë emanet, bartët brez pas brezit deri ndetet e sotit, ose vjen bisu për tona. Sepse për nga mërë të Allah Gjelishan kam dek, edhe për nga mërë jonë i dashtë për i jonë, Muhammed A.S. kam dek, dërsa misioni ti nuk kam dek, shkallet cilën e elanere nuk kam dek, obligimi me cilën Allah nga kështë ngarkue, atë fillimisht për nga mërë tonë, Muhammed A.S. pas taj edhe neve, dhe më në kë e manet, kë obligueshmëri nuk kam dek, endë vazhdojnë, po cilët e kam fatin që ta marim këtë obligim prej anës të Allah Gjelishan mu dhe ta zbatojnë njëtë në ty në praktik e që është thirrja islame apo të thirrurit në ato që Allahu ka pregadit dhe ka përësit dhe njëtë në kohë të thirrur në ato që vetë për nga mejur Muhammed A.S. e kalon tradit që të zbatohet njëtën të orën të përdeqme. Për ata Allah Gjelishan i ka cilësuar sa vite për nga merit, por dhe i metin e për nga merit në përgjësi, duke i quajt, këntum kajrë umetin u kërrijet li nës të emurun me bil ma'rufi wa të nëhevne anil munker. Të të jeni populli më i mirë, i meriti më i mirë që ka pasë në dë njëherë, që na kemi dërgu për hëtë Allah Gjelishan dhe kemi kryuë, sepse ju në në të mirë dhe ndaljani për i të keqës. Pra urnesa për të mirë dhe ndaljimit për i të keqës, është obligim farz prej anës të Allah të zëvëgjel me cilën në kanë ngarkue edhe me dhe Allah të gjelëshan mu pa dëshim. Po fillim ishtë duhet kemi dhije, pas taj atë dhije që kemi duhet të praktikojmë, të zbatojmë jetën tonë, pas taj të frasëm të tjertë, sepse egzistën një definicion, si shtetë njëni për i djetarëve islam, aslit nefsek, vëtë rrugajrek, thëtë përmirëso, pastëro, dhe të vetën tonë, pas taj thërë tjertë. Sepse njëri duhet fillimisht jetë shambu në ato që e mësën dhe e ka mësuhë, të zbatoj njëtë në tina në praktik, në njërë që të frasë edhe tjetë në zbatoj shumërin e asaj që aje ka mësuhë, aje ka kuptuhë dhe aje para prakisht e ka praktikuhë. Qësoj ishte sunet i tradita e pejgamberit tonë Muhammed A.S. që Allah azzurajel e zgjodhi, i cili gjithë gjome përpikrit plot që Allah uja shkallte pejgamberit tonë e regjistron të njëjtën ku e praktikon të i urnën të sahabite vetë që të mësojnë, të zbatojnë, të praktikojnë dhe të thrasin të tjerët. Pra ta është ta në hadith ku vjen dhe thot për nga mirë jonë Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem belli ku andi u alev aje. Thështë dhe për nga mirë, nëse keni mundësi edhe vetëm një ajet
e komunikoni, e kumëtoni, e transmitoni, ja u tregoni, ja u mësëni të tjereve. Dhe mund që njeriu nuk duhet ndalet me ato që Allah Azza wa Jall e ka ngarkuar dhe tradita apo suneti pejgamberit me cilën ka porositur që të vazhdohet që njerëzve t'ju sqarohet haku e drejta, t'ju të këshillohen njerëzit të largohen prej asaj që Allah ka ndaluar dhe të urnohen të ta zbatojnë ato që Allah xhaleshanuhu të tillët i ka urnuar. Sepse Islami, imami, besimi, sepse ky dritë ke nur, cilën e kemi ne dhe posedojmë, që Allah xhaleshanuhu na zgjodhën mesin njerëzve tjerë, që e qesën pyetën se dhe i krymë obligime ndaj tina, largohemi prej haramëve, si kush tjetër obligim tjetër e ka që edhe të tjerë të mësohen, edhe të tjerë të edukohen, bazë fjarës të Allahot dhe fjarës për nga mjetë të Islam. Po kush me edukue, kush me mësue, kush me jau transmitu, kush me informu, kush me jau kumëtue, fjarën Allahot dhe për nga mjetë të nga mjetë të Islam, atë na duhet jemi të atilë që e batëm këtë amanet. Na duhet jemi të atilë cilët jau transmitojmë të tjerëve. Për dhe e sa kemi kuptue, e kemi zbatue, duhet t'ja u këmëtoj tjere, duhet t'i informuaj për këtë nur, për këtë ozim, për këtë begati një betë që Allah gjeleshan hun Allah, ne edhe, sepse për ndryshe e kemi denimin e Allahut Azza wa Jall. Ashtu ama dhikë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për një popull ku Allah gjeleshan hun kishte dashë që atë popull ta shkatërronte. Shkon Gjibrili dhe shef atë popull, ndërsa mesin ati popullit ka qenë një ibadetgji, një adhuru, si deni Allahu xhaleshanuhu. Për adhurimin, imamin, besimin e ka pas vetëm për vetën e tina. Namazin e ka pas vetëm për vetën e tina. Lutjen e ka pas vetëm për vetën e tina. Dhikrin për kujtimin dhe Allahut e ka bu për vetën e tina. Dërsa për vetën nuk i ka shqyru njëzë se të përgjendje e tuj, sa jenë duke adhuru Allahum, apo janë duke i shqyru atina ndë një gjohë, apo janë duke i bugjën Allahut, të tijlët ke gjohë nuk i ka interesuar. Krejt Gjibrili a.s. të Allahu, azze o gjellë, atër Allahu azze o gjellë e pyrët Gjibrili a.s. dhe i thëtë, qka kishtë në mesin ati popullët? Atër i thëtë Gjibrili a.s. në zëtë në mesin ati popullët, ishme një ibadetgji i cilët adhërën të natë edit, i cilët lutej natë edit, i cilët kujtën të natë edit. Si ta shkatrojmë atë popullë, atër i thëtë Allahu azze o gjellë thëtë fillër për i ti në fillëm ishte ta shkatrësh, pastaj e shkatrën popullën për atë tina. Për të farazyje, për ja parësyje të Allahu azze o gjellë, pëse me shkatruhu fillëm ishte ato, pastaj me i shkatruhu ata për atë tina, sepse thët me të vërtet gjunahët, haramët, mëkatët, likësi, pësijat e tyne që janë bonë mesin ati popullit, a i madezia ka qenë mesin atyne, po kur një herë nuk ju vrej ftyra ti, kur një herë nuk ju ka ndryshu ftyra ti, kur një herë nuk ka pasë ndjenja në atë kuptimin që për orrejnë e vepër, një gjotil që jenë duke botirë që jenë kundërshtim me dispozitat e Allah të zëgjel, thëtë për atë arsyë, thëtë fillër për i tina, sepse nuk mjaftën që të jemi të përmirësuëm veç vetë, nuk mjaftën që të jemi të denjë në adhurim për vetë vetën tonë, nuk mjaftën që të abdesëm islam vetë vetën tonë, dërsa dhjetë më stakim këtë dritë, këtë nurë, këtë uzim, këtë begatini, me të që Allah gjeleshanë hunë në ndërej neve, me ta. Për ata duhet jemi të atilë, që shëtë për nga meja dhe sëram, një hadith tina, ku njeri vëshën dhe një të kjesje, në në amin ku mund kërëm të një vejje, bjedihi, fejnë lem jeskëti, fe bilisërihi, fejnë lem jeskëti, fe bjetalbihi, vë dhe një ke edhe afu iman, thëtë për nga meja dhe sëram, ku shëtë nga ju, dhe një gjatë të kje cilët mundu të ndryshon ato me dorën e tina. Por nëse nuk ka mundësi të avej këtë gjë, atëherë të bili spakullet mundu të ndryshoj me gjuhën e tina. Kemi mundësi edhe këtë të avej. Por nëse nuk ka mundësi njeri ju me po këtë gjatë të bili spakullet, leta urej me zemërën e tina, edhe pëse kjerë të shpijë sa ma e ullët e besimit imanit. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin.